Jeni në Boeing 104.6 në valet e Radio Travel dhe në ekranin e Premium Channel. Ne po ikim në Antalya ditën e sotme dhe pjesë e playlistës tonë sa herë ikim në Turqi është absolutisht edhe Tarkani. Nuk mund të mungoj asnjëherë, jo vetëm për faktin që është një nga njerëzit, një nga këngëtarët dhe artistët më të famshëm turk, Ikon. Por edhe për faktin e muzikës së tij, e cila ka thyer çdo rekord për sa i përket Turqisë dhe jo vetëm. Dhe po flas pikërisht për këtë artist I cili ka përzier të gjitha këto notat e muzikës tradicionale me elementet kontemporane të muzikës pop dhe ka shitur mbi 29 milion albume në të gjithë botën. Duke kënduar turqisht, imagjinoni, një artist I cili u bë I njohur me këngën e tij Kiss Kiss, një këngë që në vitin 1998 I dha një boom të madh artistit duke e bërë kështu të njohur në pothuajse të gjithë botën. Nuk mund ta mendoj këtë këngë pa kërcyer. Pikërisht, dhe kërcimi në vetvete I kësaj këngë pastaj u bë një hit botëror, duke e bërë që Tarkani të përfshihej edhe në disa prej vendeve ku nuk kishte ndodhur të përfshihej asnjë artist tjetër turk më përpara dhe po flas për World Music Awards, të cilët e vlerësuan si një nga artistët më të njohur turk dhe po flas pikërisht për princin e popit. Siç I referohen edhe vetë turqit, këti artisti I cili ka bërë absolutisht diferencën. Ju do thoni a këndon vetëm në turqisht, ai këndon edhe në gjuhë të tjera, në fakt, në anglisht, në gjermanisht dhe në italisht të cilat I flet rrjedhshëm si gjuhë, por ka vendosur që të bëjë një karrierë në gjuhën e tij dhe mirë ka bërë, Bravo. Në fakt, sepse është bërë I njohur kështu në të gjithë globin. Kemi, unë jam Adrian Muzi dhe ju ftoj të gjithëve të na bëni subscribe në YouTube. Gjithashtu mund të klikoni në zilin këtu poshtë për të marrë të gjitha njoftimet për videot tona më të fundit. Ju pres, tani!